Ne kemi parë zotin Meta që ka nxjerr listat e këshilltarëve në Tiranë, nxori listën e plot. Kjo do të thotë që zoti Berisha nuk do të ketë këshilltar, pra listat e këshilltarëve, këshilltarët do t'i ketë vetëm zoti Meta. Unë di që Berisha, Meta, secila parti brenda koalicionit do ketë listën e vet të këshilltarëve. Berisha nuk ka nxjerr dot listës. Nuk ka nxjerr dot, po do i fusin nëpërmjet zotit Ndoka. Do më thonë, ka gjetur një mënyrë alternative, por kjo lëvizje e Metës në fakt, është në kuadër të asaj që ai ka bërë gjithë jetën e vetë politike. Meta është mjeshtër për të maksimizuar votën e ti. Ai e di që nuk ka shanse që të marri bashki, por e di që çdo kryetar bashkie, në qoftë se nuk ka këshillin bashkiak, është i paralizuar. Dhe ai këtë ka bërë dhe në 2009. Pra, strategjia e Metës është kingmaker. Ai do të jetë njeriu i cili vendos, sepse nesër mos u çudit nëse Meta në X bashki mund të kalojë edhe në krahun tjetër. Ha? Nuk po flasim për besnikri në këtë histori. Kështu që Meta, duke shfrytzuar Berishën këtë rast, tenton të maksimizoj votën e tij për këshilltar bashkiak dhe për të bërë ai faktori dhe jo Berisha. Sepse nëse un kam këshillin bashkiak, un censuroj, un kushtozoj dhe të majtët dhe të djathtët. Dhe i thot Berishës fjala vjen në bashkin X që un dua këtë. Në rast të ti do që unë të ngrej dorën për të miratuar këtë gjën në këshillin bashkiak të Kuksit. Fjala vjen. Kështu që Meta është komplet në habitatin e ti. Nga 2009 deri më sot ka bërë këtë. Ka maksimizuar votën duke qenë në kurriz të aleatëve. Sepse poshtë në bazë, as socialistët, as demokratët nuk kanë kimi, nuk shkojnë me partinë Ilir Metës. Madje kanë një lloj antipatie të vazhdueshme sepse çfarë ndodh është që socialist janë 700-800.000 vota, demokrat janë pothuajse aq. Pjesa tjetër, 100.000-200.000 sa kanë qenë zgjedhjet e fundit, janë të Partisë së Lirisë, Partia e Ilir Metës. Dhe çfarë ndodh? Në momentin që ndryshon qeveria ose bashkia, siç e kemi parë, këtu te ne ndodh ajo që është punësimi dhe mundësitë që të punësohesh janë më shumë të një parti që ka 200.000 antar, 200.000 kërkesa, se sa 800.000 kërkesa. Dhe me këtë metodologi dhe me këtë që po themu në tani, njerëzit janë pragmatist dhe shkojnë të Ilir Meta. Problemi që ka Ilir Meta është që ka shumë vite pa pushtet tani, dhe praktikisht është i çarmatosur. Por që po i jep një fuqi Berisha, po i jep një fuqi shumë të madhe. Kush përfiton nga kjo koalicion? Unë them që nga ky koalicion, Sali Berisha thjesht mbjeton në politik, pra qëndron akoma, ndërsa ai që përfiton është Ilir Meta. Praktikisht sot që flasim, në kryet atij koalicioni, fatkeqësisht për demokratët, është Ilir Meta që i tradhtoi në 2013 në fjala vjet. Pra Berisha ka marrë një tradhtar të demokratëve, se nuk është asgjë tradhti në politik, se në politik nuk ka moral, në politik nuk ka moral, ka vetëm ligj. Jemi mësuar, por për demokratët është një lloj dëshpërimi, sepse praktikisht po shkojnë dhe po dorëzohen para atij që në 2013 i hoqi nga pushteti. Dhe ai do vazhdoi të maksimizoj votën e tij për të komanduar Këshillat Bashkiak, ndërkohë që Berisha thjesht do të mbijetojë dhe të shohë çdo ndodhi pas datës 14. E kuptoj. Sa shanse ka që Partia Demokratike të mos regjistrohet në zgjedhje? Tani un këtë nuk e uroj. Kjo do ishte fatkeqësi, edhe pse nga njëra anë, kur e mendon, jemi bërë shumë emocional dhe themi prit se Partia Demokratike, aset kombëtar, e kështu me radhë. Po, më po, Partia Demokratike ka qenë aset kombëtar deri dje. Por, ndoshta misioni saj ka mbaruar. Ndoshta ka ardhur koha që Partia Demokratike të mos ekzistojë më. Dhe të rigrupohet, të riformulohet, të rikonceptohet, të rithemelohet, të ridizenjohet, me figura të reja, me logo të re, me gjithçka të re, dhe të kemi një parti tjetër të djathtë, ku gjithë demokratët të atashohen. Sepse sot që flasim, më mirë të mos jetë siç është sot. Sepse siç është sot, Edi Rama nuk ka kush ja merr pushtetin praktikisht. Është thjesht e pamundur. Do më thonë, ke një grup mirë demokratës që ndjekin Sali Berishën, ke një grup tjetër që ndjekin Bashën Ali Beni kështu me radhë, dhe ke një grup tjetër që thonë, e di çfarë, si avlen fare të merresh më me këta, se këta ne s'po merremi vesh me njëri tjetrin, u bëm gazi botës, kemi një 80 vjeçar këtej që nuk e lëshon karrigën, kemi një tjetër që fshihet dhe nuk dihet nga zhdukur për Bashën, kështu që janë të turpruar në një farë mënyrë dhe janë demoralizuar, e kanë lënë këtë histori. Dhe kjo është fatkeqësi, por
ka shumë shanse që element që janë brenda Partisë Demokratike sot, qoftë duke krijuar një parti të re, qoftë duke bërë atë që thash, pra duke mbledhur gjithë spektrin e djathtë drejt 14 majit dhe pas 14 majit duke bërë një hapje gare për një me meritokraci që të ndërtohet realisht një leadership i ri,